Păi apo Fanta shpjegoj unë. Atëre, Eglia, dua ta nis me ty. Okay. Pse ti i ke kërkuar, siç e pam edhe në klip, i ke kërkuar. Domethënë, e ke këshilluar Vesën që të ketë kujdes vesën, se me kë. Vesën, Vesën dhe Artën. Vesën dhe Artën. Dhe jo këshilluar. Unë rroj në këtë shtëpi, jo, nuk e di as bën re, prej një muaji e ca kohësh dhe Rikja është një personazh që her pas here ka bezdisur hapsirën ku jetoj. Hera e fundit ka qenë. Ja futi kot. Ja futi. Një moment, ta dëgjojmë dhe më pas se cila prej ju do ketë kohë për të përgjigjur. U tërhoqe, u tërhoqe. Me Baçin, që u tërhoqe, një debat e sipër i ka hequr rozën nga durët dhe un kam ndërhyrë. Nuk është se mbaj sekret feeling që kam me Baçin, domethënë misin që kam me Baçin dhe ndërhyra për të shut up. Për të ja, kjo është Regla. Qetësuar Riken dhe për t'i thënë nuk është korrekte që kjo që po bën. Rika gjithashtu ka futur në kthetrat e saj dy vajza, të cilat nuk po dalin dot të luajnë presa. Kujdes, kujdes, se na nuk po na bën. Na nuk po na bën. Dhe më duket e përdorën shumë njerëzve këto. Ke kujdes sa flet e glarë të tjera të tjerë. Vajza më duket pak më katrore, nuk mban më shumë se ç'mendoj, domethënë, por kjo është në rregull se çdo njeri ka prerën e vet. Dhe mendoj, mendova që Rikja duhet të dali çik Rikja. Po pse nuk ma Riken? Po pse nuk kam përmendur emrin tënd? Rikja është një personazh të cilin mos e paç në lagje për mendimin tim. Po se si ato janë në shtëpi. Apo sepse që një femër, të ta mbaroj çik këtë. Që një femër fitoi një gruaje me takë në fytyrë, me takë në fytyrë, me takë në fytyrë. Unë po e mbaj si bizu takën, të mbaroj, të mbaroj. Duhet mbaroj mendimin, duhet mbaroj mendimin. Nuk po i tregon gjërat ashtu siç janë. Pastaj do flasësh ti. Nuk po i tregon gjërat ashtu siç janë. Një femër, një grua që do mbërrit e 45 vjetut e secilës nga ne 45-6 vjeçaret, do mbërrit. Po është kaq ignorante sa nuk e zgjat dot kutin e saj. Ignorant është me ignoru faktin. Nuk është fjalë ofendim. Po vetë ignoron shumë gjëra këtu e gla dhe je ignorant. Plakë, stazhënuar, çat i komentosh këtu do komentohet. Për atë fjalë, më vjen keq për atë fjalë. Rikja gjithashtu i dogji shumë fakti që unë jam konsultuar me gocat. Unë nuk kam thënë emrin e Rikja. Sa të konsultuar, ke dhënë këshilla pa kërkuar. U kam thënë kujdes, gocat. Ju lutem, ju lutem, atëre. A ka mundësi? Vajza, vajza, manipulojeni. Vajza. Ju lutem, atëre, unë jam duke folur me Eglën, se cila prej jush do ketë kohën e saj për të folur dhe për dhënë variantin e saj. Nëse flisni të gjithë një herë azi, thjesht na bëni me dhimbje koke, nuk kuptojmë asnjë gjë që çfarë po thoni. Ju lutem, jepi një kohë njëri tjetrit. Egla, mbaroje të lutem. Lidion, vajzave, unë nuk ua kam thënë emrin e Rikës asnjëherë, dhe dje nuk janë zora Rikës që po, ke qënë ti mendimi im në kokë, pse? Sepse Rike si do gjithë shumë, pra që ka Rike që e ka bo vërteta të gjë. Jo, unë kisha këna e si, po më gjullë një goja, në gru, 30, sa vjeqe. E pa stazhënuar dhe e stazhënushme, më vonë. Dhe po thoja, nuk janë zora e minas dje, sepse doja të shifja realisht, ajo kërceu e ndjehu vetën të implikuar në këtë manipulim për të cilin unë kam folur me gocat, dhe është quajti vetën si manipuluesja, pa i drejtuar unë gishtin që Rike ti ke manipuluar gocat. Dhe mendimi imi sinqert, Ledion të mbaroj, është që Rikja, duke mos pasur ishtë surira, duke pas pak ndry, është, me thënë të drejtën, është duke manipuluar ato gocat të cilat nuk po bëjnë dot lojën e tyre, kjo është mendimi im. E kuptova, Rike? Po të fjerë gjumë gjëtë ditën. Kam njësur këshu me Egla. Si që le gjumë që ti të kesha të tirë. Sepse dhe kur fle unë, plasë më shumë se ty. Vesa, Vesa, unë e dorën do të jatë fjallën bas Rikes. Qetësohuni, vajza, qetësohuni. Me Eglën, nga ana ime, me sa di unë kemi pas një raport të mirë. Po varet me cila personalitet ajo më shfaqur për balë. Këto dit më shfaqur me një mënyrë provokative, dhe disa të herë që unë kam refuzuar, nuk kam fol fare, nuk i kam hëngër provokimet e saj, dhe risa më erdi në majtë të hundës. Oh, me...
O fati unë, për qërë do mërbirë? Për qërë do mërzemi? Kontante, lejuet flasila jo. Lejuet flasila jo. Nuk të ka lidhur njeri për avokat. Jo, nuk ka lidhur, për lejuet. Nuk të jashtë ke gocat. Jo, isha ty, kam qënë aty mas dite. Dhe kur i ketë kam shumë respekt, ty rike. A i të ti kam shumë respekt. Bla, bla, bla. Dje më tha që kam po konsiderat si dhe unë e kam nuk keni respekt për njëri tjetrin, more, nuk e kuptoj, realisht nuk e kuptoj. Jeni si motor të prishur të gjithë. Jeni si motor të prishur, po na luani mend, çka ka mundësi të flasim me radhë. Rike, të lutem. Edhe pse e dija që kishte futur spicat ke gocat, nuk kam reaguar, nuk kam thënë asgjë, sepse mund ta përdora dhe si situat, po nuk e kam bërë. Po në momentin që erdhi mbram me takën në dorë, në fytyrë, takën i kam mbajtur si bizuke komodina. E kisha në dorë, nuk e dha në takën. Je manipuluese e vogël. Po mos më tregon për takën, e kisha në dorë dhe po i gëzova video. Me xhiza të flas ne dion të lutem. Patjetër, po të dëgjojmë. Po nuk më lëni, atëherë thuaj pak se nuk dëgjon njëri në këtë shtëpi. E gjata lëm Riken të shpjegohet. Ok, erdhi mbrëm akoma duke provokuar, duke bërë kështu girl power. Aty nuk e mbajta më, i thash, mos guxo më, të shkosh te shoqet e mia duke i vërë spicat. Ok, dhe në momentin që më vuri takën dhe duart edhe me provokimet e saj, me fjalët e saj, nuk e mbajta më. Pyetje, Rike, ty të mërziti faktin që Egla kishte folur me artën dhe vesën, apo të mërziti qasja e saj në dhomën e gjumit, se këtë duam të kuptojmë. Të them që në disa situata që ajo më ka provokuar dhe unë nuk kam reaguar, një e para. E dyta, qasja e saj, e treta dhe kjo gjëja që kishte futur spicat mbi vajzat. Okej, atëherë, arta dhe vesa, çfar ju ka thënë juve Egla? Dhe pse... Jo, dua ta mbaroj, më vjen keq që kam përdorur atë fjalë mbi Eglën, se gjithsesi unë kam konsiderat për personalitetin e saj kur vjen personaliteti i saj i mirë, jo ajo i keq, sepse e thash ka disa personalitete, edhe më vjen keq për fjalën që të thash. Okej, dakor, faleminderit shumë. Se më ty ka nisë. Arta dhe vesa. Egla e din shumë mirë që unë nuk manipulona, se e kemi bu muhabetin tavullin që unë nisë prej meja i muhabet, do me thonë. Unë e jumë kun atë natë pak e shgënyme për një projmi, edhe i kumë bu do aludime të cilat i kumë diskutu edhe me Riken edhe keq kuptimet që kemi pas i kemi zgjidhë. Do me thonë ka në ardhë prej meje. Egla e din nuk ka nevoj me thonë tashti që Rik jam menagjan mu, ose vesen, përshkak se aty më ka thonë shumë kjarë, do më thonë mua abet që ti je shumë e këfjallët edhe je ka edin përshka je ka folë. Kur Egla thotë që juve jeni nën këthetrat e Rikes, si ju vjen kjo gjëja? E me ndoni venën ashtu? Unë nuk e ndjej që jam nën këthetrat e Rikes, sepse po thomë edhe një herë, Egla edin shumë mirë që nuk jam nën këthetrat e Rikes, sepse e kemi diskutuat natë në muhabetin që e kemi bëhë, dhe më thonë, konkludimi ka qenë mas pari i jemi, ma ndej ka fillu Egla me full. Edhe për këtë e kom skjaru, ma ndej se kom vlerësu faktin që oshtarë djemë ka marë prej aty me shku me mqu të Rikja, përshkak se na e kemi skjaru. Unë e kom skjaru muhabetin me Riken, kështë kuptime që i kom pas, edhe Egla e ka ditë shumë mirë që une nuk e kom bëhat muhabetin me Riken që, hej, më ka thonë Egla që shtu e shtarë. A je ndjere përdorur nga Egla? Mendoj që Egla ka ma shumë respekt për mu edhe për muhabetet që kemi bu bashkë, për mos me bua gjest, sepse une në asni moment s'kom full për Eglën të Rikja, do me thonë. Për këtë arsye kom mendu që edhe Egla e ka të njëjtën konsiderat ndaj meje që mos me më përdor. I thash në njëjtën kohë, thash ti nuk më ki bo mu dom kur gjo, sepse une e kom bo muhabetin me Riken ma heret. Po mos të kësha bu muhabetin me Riken, atër normal isha ku në shfridzume prej Eglës. Jam qartë, Vesa. Atër Egla e pëshila pa kërkuz. Nuk e dija dënë që pa të dy pëshila në zdush me atë. Ty jo, jo. A dhe mund kjo. Ti e njëri që së manë këshila. Nuk i kupto. A, nuk i kuptoj, oke, se kjo lidhët me edukatën. Vetëm që Rikja mund të jabi këshila e ty. A, oke. Nëse më ndoni që në ashtë si kompirave, patateve, si i thoni ju, e keni shumë gabim. Kjo është e dyta. Për ofendimet je for free, Egla. Sot mas largu e kam po të gjitha. Keni po? Po, po. Si artiste to. Tu janis, prej profesioni që as kjo nuk ka të shef mja shkel, vesh pak lem të foli, se të lash më foli. Vesh pak, na qave vesh të knu në përshpe. Po, na qave veshët, të kem pras. Festival, diqka e tjilë. Dë. Pasim të mua është kënë skenë, bëjë teatër. I vesh bikinit, dhe më thoni komend seksist. I vesh bikinit dhe mos zvillot në përpishin.
3. Ka dhon një farë mesazhi shumë të keq për publikut, tha hidhu nga balkoni. I kazermës. Çfarë mesazhe? I kazermës. Pastaj jeni jeni për gjinas. Nuk është balkoni jeni për gjinas. Ti je vogël, apo do të jeni për gjinas. Po je shumë keq. Po je shumë keq. Jeni për gjinas. A keni ndaj koment për çto? Hedhun nga balkoni. I kazermës, sepse je hedhur. S'është balkon ai kazermës. S'është balkon ai kazermës. E ndroj. Të lutem mos bërtit se po më dridhen gjuhën. Kape flajën gjumë se si e kërka. Dua të kuptoj pak. Dua të kuptoj pak nga Roza. Roza, a ka shans për të patur një pol girl power në këtë Big Brother me këto që po shohim apo jo? Një pol në ç'kuptim? Në, po, sepse në primin e kaluar, juve thatë me njëra tjetrën që po mundohemi të krijojmë një aliancë gocash aty brenda në mënyrë që të jemi kundër djembe. Tani me këtë që po diskutojmë sot, siç e shikon ti, a ka gjasa që të ketë një aliancë femrash apo jo? Ledja, nuk mendoj se kjo gjë ka ardhur shumë natyrshëm dhe vjen shumë natyrshëm që gocat i gjinden afër njëra tjetrës në këndvështrimin tim thjesht për dëshmi që ishin pjesë e skenës. Se unë nuk besoj se asnjëra nga ne ka nevojë për mbrojtje, se jemi gjitha shumë forta vetë. Janë të gjitha lojtare individualiste ashtu si unë. Si në rastin tim për plasin që pata me Heidin, unë i thash gocave ju dua që të flisni nëse del në prime sepse ishit dëshmitari, sepse Heidi e shtrëmbroi situatën që kur ishim aty. E jo më në prime që ta nuk pres të thot dikush është shtrëmbur. Po fliste për diçka tjetër në pole, mos e vë Heidi në mes të komentive. Po më tre që ke përdorur ato. Ledian, gjithë po flasim për pole. Po më njëri u komente që më gabo Egla, edhe më që po flet Roza. Po pesa. Ta njëri u komente që më gabo Egla. Si? Pse mu i njëru komenti që më ka bo Egla? Atere, komenti që të është bërë nga Egla, nuk, me sa kam parë unë të paktën dhe naturisht do kemi mundësi që ta ri kthehemi edhe një herë në të ardhmen, ka qenë kërce nga balkoni dhe jo hidhu nga balkoni. Sa do më thonë kërce nga balkoni, Ledja? Duke qenë se ju këndoni kërceni tërkos, o Vesa, ju këndoni dhe kërceni tërkos aty brënda, so... A mund të them, të shtoj diçka të lutem Ledion jo, për Vesën? Jo. Vesa është goca që në ditën e pavarësisë së Kosovës po, mori pavarësinë dhe ne e dëshitoj me për fajtën kemi dashur Vesën. Është goca që sot në ditën e pavarësisë mori balkonin dhe theu në kanë thyrë pavarësinë e Kosovës në lojë. Ju lutem, keni mëshirë për Gazin, se është mosh. Nuk po ju dëgjon dot Gazi pa mirën e të tjerë, se është aty në mes. Keni mëshirë për Gazin, ju lutem. Temës e Gaza për Gaza. Nuk e ka përdorë në situatën. I ka përdrejdhur në mënyrë shumë përdrejdhur situatën. Onë i përdorë, kur nuk kom luajtë për lojë. Kur si kom përdorë në situatën. Kreqa ku po dërësot ju në konë me ndjenja. Kreqa ku po dërësot ju në konë me ndjenja. Sa mos të të ras në këtë shtëpi, ka është... Je dhe kontradiktive, je dhe kontradiktive. Nuk ka lërësu Big Brother që janë këtu me ty. Ka lërësu Big Brother që janë këtu me ty. Ti nuk këm lërësu... Atere, do doja vajza që të digjonin pak opinionet e po e nisë me Orin, me qënë se mund të jetë ma afer... Ku di unë mëndësisë vajzave në këto momente? Ori, pra si e shikone? E sho që janë, do me thënë, Vesa me të drejtë është shumë e mërzitur, Egla nga anë tjetër, gjithashtu ka të qëndresën e vetë, si e shikon ti këtë përplasjen e gocave? Mua më duket në këtë pikë të lojës që Egla po e tregon qartë se çfarë donte të thoshte kur hyri që tha unë po hy bashkë me 7 personalitetet e mia, edhe Egla në një farë mënyrë në lojën e saj çdo ditë në Big Brother zgjohet dhe ka një karakter, të cilin e hedh në shtëpi dhe i provokon të gjithë dhe kjo është loja, ata tregojnë gjërat e ndryshme, dikush provokohet, dikush provokohet, dikush e mban, dikush luan, dikush e përdor, dikush se përdor. Në këtë debatin e goca më kujtuan ato plakat në përlagje që hashin me rrobat e trupit të veta, do me thënë,
nuk e kuptoj dhe aj shumë se filloj lirikja me këtë qëndrimi, ka që unë bërë shoqe, shoqet e mija, mos me preke, se sa e mbyllëm një debat me shoku, shoqëria, misia, mirë kuptoj vesën që ndihet e prekur edhe pa diskutim që se cili ka drejten që thotë kur ndihet i prekur, që mofe dove ose jo, por... Luja Eglës kjo është me provokime, shtu që përsa ko ajo është banore aty brënda, ajo do bëj lojen e saj. I ka zermës. Nuk ka pas balkonin ka zermës. Besa, aty kina pas kure, po flasim për gjëra që dhe ndodhin në shpi, o gotë, nuk ka pas balkonin ka zermës. Se si u vëndi e nuk ka pas ka zermës, ajo ko një kuci që do ndodhin pja saj. Unë e dikush jam, besa e njëre se dikush jam. Kështu që nuk e bën dermi, gëllëse, fare, zero. Lazim për situatat që në ndodhin në shtëpi. Të dëgjojmë pak edhe Arbrin. Të dëgjojmë pak edhe Arbrin, ju lutem, Vesa. Të dëgjojmë pak edhe Arbrin, po. Së pari është shumë rëndësishme që banorëve të ri kujtojmë që publiku i shet gjitha, 24 orë. Shoqëri e votit. Po, kjo është gjë që juve duhet ju lutëroj. Së dyti, unë vazhdoj të qëndroj të njëjtin mendimin që kam pasur dhe javën që kaloi, që për sa kohë tre goca vjojnë merren me Eglën, do thot që Egla ka arrit i peshkoj në përmjet lojës së saj dhe provokimeve që bënë. Apo s'po merë është i Vesa? Unë nuk peshkoj nga Egla. Uf, mo. Ju ka peshku të treja dhe. Sa po thash? Ja, ja, ja. Të treja ju ka peshku. Unë s'po merë me Eglën, ju po merë me Eglën. Nuk është po në tale do gatë, vetëm se e këmë zonë banjon, pa doshje, edhe pëse këmë trofitë në banjo, po gjithë dhe si këmë ka përdia to, edhe për hirë të respekt. Kush ka thonë që strokitë në banjo? Në përdirë trokitët? Je shumë e madhe për këtë kamësuar, shpirti. Ku du trokasë? Në banjo nuk trokitët, se robë nuk shumë trokasë në banjo. Ku du trokasë? Unë jetoj vetëm, nësë kam nevoja asë me trokitë në banjo këtë tia. Po du nësë që kur jeton këmë në tërë, nuk trokitët në banjo. Apo kuptonë, shumë që sharo, a kemës thonë s'ki edukat se ke trokitë në banjo. Katastrofë, po ka për di, po shpërtheva në këtë moment këtë të kërcen nga balkoni. Unë nuk duaj që... I ka zermës. Unë nuk duaj që të nënvizoj fjallë për fjallë, për banorë që shprejnë tek njëri tjetëri. Sa katrore e jemë. Sa ke, moj? Sorry, më falarë. Digjo, nëse nuk e agresiv, këtë edicion e ke humbur... është e vërtet, po të gjithë duhet dalin të shi nga karakteri jonë për të shprehur mendimin. Ky Big Brother do na nxjerrë të gjithë nga karakteri që kemi. Qartë, e kuptoj. Po thojë që do të nxjerrim anët tona të tjera që nuk i njohim. Po thoja që ai shumë fjalë sa flasin banorët brenda shtëpisë, edhe presin prime për të thënë, a më folni ju atje, po unë jam edukator të kopshi këtu me motra. Se këtu i bje emision për emision, unë të kap fjalet e juja për t'ju përmisuar fjallorin. Unë vjen keq, nëse ju je jetoni brënda një grupi ku për shumë gjëra juja keni toleruar njëri tjetrit, që kërkon nga unë ti, unë s'ja mesia, t'ju pëse juve se si t'flisni me njëri tjetrit. Unë si kam në ju, vëzhej ka ju me potencu, gabimin e dikurit.